Ekspertët paralajmërojnë se sasia e kripës në detin Adriatik ka arritur në nivele rekord dhe kjo mund të sjellë ndryshime në florën dhe faunën. Për më shumë ju ftoj të ndiqni Sarën nga Kubi. E vërtet, Bruna, shkencëtarët italian dhe kroat kanë paraqitur së fundmi se sasia e kripës në detin Adriatik ka arritur në një nivel rekord, një kërkim ky që u prezantua nga Instituti Ruger Boshkovic në Zagreb, dhe ku doktori i shkencës Ivica Vilibic u shpreh se ndryshimet janë shumë të vogla krahasuar me matjet 50 vite më përpara, por ato tregojnë se çfarë po i ndodh ekosistemit në detin Adriatik. Kjo rritje e imët cilësohet se mund të ketë një efekt më të madh në florën dhe faunën. Ndërkohë, shkaku i rritjes së sasisë së kripës në detin Adriatik është për shkak të ndryshimit të klimës dhe nga një verë më e ngrohtë, të cilët kanë çuar në avullimin më të madh të ujit dhe në një rritje të sasisë së kripës në detin Adriatik. Lidhur me këtë, shkencëtarët që kanë marrë pjesë në këtë kërkim kanë thënë se ka specie që vijnë nga deti i kuq dhe ato përshtaten shumë herë më mirë në detin Adriatik, por nga ana tjetër speciet autoktone, të tilla si për shembull karkalecat, do të zhduken nga dalë në të ardhmen, por ka disa të tjera që do të vinë në detin Adriatik. Pra, ky është dhe paralajmërimi i shkencëtarëve që rritja e sasisë së kripës në detin Adriatik do të ndryshojë edhe florën dhe faunën.